Një 55 vjeçar ka rënë prej grabitjes në mes të ditës në rrugën e Kavajës në Tiranë. Ngjarja është shënuar rreth orës 9:05 minuta të mëngjesit të kësaj të martë, ku dy persona kanë goditur me sende të forta punëtorin e një pikë këmbimi dhe kanë arritur që të marrin një shumë të konsiderueshme parash. Sipas dëshmisë së personit të grabitur, Qani Zili, autorët të mbuluar e kanë kërcënuar dhe goditur me sqepar dhe më pas i kanë marrë çantën me para. Zili tha për para policisë se nuk e dinte se sa ishte shuma brenda në çantë. Por si pas dëshmisë së pronarit të pikës Exchange, dyshohet se autorët kanë arritur të marrin 3 milion lekë të vjetra. Grabitësit të cilët ishin me motor gjatë largimit u përplasen me një automjet në rrugë dhe më pas u arratisën në këmbë, duke u fshehur në rrugica. Policia ka rrethuar zonën dhe ka sekuestruar kamerat e sigurisë së bizneseve me qëllimin identifikimin e dy autorëve.